Ka qenë dhe është bindja ime më e prerë, se është vetëm sovrani, gjuha e tij, revolta dhe zemërimi i tij, ata që do bindin këtë grusht hajdutësh, këtë organizatë kriminale të kryesuar nga Edi Rama, të largohen një minutë më parë nga pushteti dhe të hapin rrugën për qeveri teknike, zgjedhje të ndershme. Në Tiranë dhe kudo në Europë dhe në botë, 24 maj është i gjallë çdo ditë. Çka do të thotë qytetarët shqiptarë, shqiptarët në diasporë dhe kudo, miqtë e shqiptarëve presin protestën, revoltën dhe vetëm revoltën e qytetarëve shqiptarë. Ndaj dhe ftoj të gjithë të rinjtë shqiptarë, burrat, gratë, të moshuarit, të bashkohemi me datën 10 shkurt në ora 5 në Tiranë për t'i dhënë leksionin e merituar kësaj organizate kriminale me në krye Edi Ramën. Revolta dhe vetëm revolta është përgjigja e merituar e sovranit ndaj këtij grupi që s'ka ligj, kushtetutë, as moral. Revolta dhe vetëm revolta është rruga e daljes e përmbysjes së diktaturave autokratike njëlloj si në vendet tjera. Ndaj dhe ftoj dhe një herë, me datën 10 shkurt, të gjithë shqiptarët, të gjithë qytetarët e Tiranës në rrugë dhe sheshet e kryeqytetit, në protestën më të fuqishme që ka njohur Shqipëria.